Pra i parashikimi i fatit se kjo do t'i ndodhë dikujt kjo ose do të ndodhë kjo, na jemi të binë se këtë nuk e din askush pas Allahut Azza wa Jall. Dhe çdo tentativë për ta njohë këtë i kushton njërit me besim. Mundimi i qartë, çdo tentativë për ta njohur, për ta zbuluar të ardhmen i kushton njeriu të shumë shtrejt. Çmimi i kësaj është besimi i tij. Po nuk kushton me një copë trupi, as nuk kushton kohë, as në parë, po kushton me ato që kimat shtret, me besimin e njeriu. Madje edhe vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sikurse e përshkruan Kur'ani, bindja dhe fjalët e tij kanë qenë: "Wa law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair." Sikur ta dija të fshehtën, do të bëja akoma atë për vepra të mira. Që do të thotë se edhe vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë njohës i të fshehtës edhe i gajbit, madje as nuk ka pretenduar të jetë i ktill. Nëse një njeri pretendon se e di të fshehtën edhe e di gajbin, atëherë lirisht mund të themi se çaj njeri sigurisht nuk është evlija e Allahut. Atë njeri sigurisht Allahu nuk e don, për arsye se ai po pretendon diçka që nuk është e vërtetë. Ai po pretendon se është bërë ortak me Allahun diçka që Allahu e ka marrë përsi për vetëm për veten e vet. Kështu që duhet të kuptojmë se evlija i mirëfillt i Allahut është ai njeri i cili ka besimin e drejtë edhe është i devotshëm. E asesi ai i cili pretendon se i ditë fshehtat ose ka mundësi të bëjë gjëra të jashtëzakonshme ose kështu me radhë. Çfarë ka mundësi për një astrolog të di nga nesërmja, e sidomos nëse ai mundohet që ato të lidhë me lëvizjen e planeteve të ngjashme, dhe të thuhet se një 12 njerëzimit do ta kenë këtë fat nesër. Kush është i lindur prej kësaj date në këtë datë? Allahu thot, thuaj, nuk e din të fshehtën askush në qiejin dhe në tokë përveç Allahut. Dhe në momentin që njeriu nuk e nis punën e tij pa parë horoskopin, pa dëgjuar horoskopin, pa pasur se çfarë kanë thënë yjet për të, në momentin që ti thua pa pasur se çfarë kanë thënë yjet për të, do të thotë çfarë kanë thënë zotat për të. Dhe kjo ndikon shumë negativisht në psikologjinë e njeriu, sepse ati sot i është thënë që nuk do të ecim mbar për shembull, ose i është thënë që ti sot do të kesh probleme ekonomike, kështu që njeriu e nis ditën që shkruaj nis mbrapsh, ose i është thënë se e dashurat ka tradhtuar, ndërkohë që ajo mund të jetë shumë e rregullt, domethënë etj etj. Domethënë njeriu ndikon kjo edhe negativisht në jetën e njeriu. Domethënë këta një lloj besimi në Zotin. Ka disa të tjerë të cilët bien në shirk nëpërmjet letrave të bigjozit, të cilat janë pothuajse të përafërta me horoskopin. Kur shkon në përfallëxhor të ndryshëm, kanë disa letra bigjozi, të cilët thonë zgjidh një dhe nëpërmjet kësaj letre unë do të tregoj fatin tat. Fatin nuk ta din askush përveç Allahut, prandaj mos bjen në gratskën e mashtrimit dhe në gratskën e idhujtarisë që të jetë fundi yt i hidhur. Allahu na ruaj. Pastaj gjithashtu edhe shikimin e filxhan, që gati nuk shpëton shtëpi apo grua e që kur të pinë kafën nuk e kthen kafën, dhe në bazë të vijeve që vizatojnë filxhan mundohet që ajo apo ndonjë tjetër t'ia përcakton fatin e saj, edhe kjo është pej këtij mëkat të madh, pej këtij shirku. Ne në Islam themi kush shkon tek magjistari, kush shkon tek fallxhori, në besimin ton themi që dhe nëse e beson atë që thot ai, del njeriu prej feje. Dhe nëse shkon thjesht për kuriozitet, themi në këtë rast namazi nuk pranohet 40 ditë. Dhe në qoftë se ti i binde shumicës së atyre që janë në tokë, ata do të gabojnë te për larg ullës së Allahut. Ata nuk ndjekin asgjë, por vetëm hamendjet e tyre, dhe nuk bëjnë gjithë tjetër përvecë se gënjejnë.